Kuçova ka qenë ndalesa e radhës sekretarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha. 21 qershori, tha Basha, është dita për të dhënë fund me vot politikës së varfrimit të qytetarëve dhe pasurimit të qeveritarëve. Ndërsa qytetarët janë në kufit të mbijetesës, qeveritarët kanë ndërtuar saraje e vënë pasuri marramendse me taksat e rritura të shqiptarëve. Koha e bigjozit me fatet tuaja merr fund me 21 qershor, sepse ndonë se s'kanë bërë asnjë punë, s'kanë hapur asnjë kantier, nuk kanë punësuar, po kanë shpunësuar me mira shqiptar, për vete janë drejtimin e dur, për vete kanë bërë vila e pishina në vila, kanë bjerë kështjela e hotele, konto bankare, skafe e luks në cilin janë kredhur, vetë shëtisin çdo fundjavë si turist në Europë, në të njëjtën Europë, ku në mënyrë pa precedent shqiptarët përvëshojnë si refugjat për shkak politikës lakut në fyt dhe të kërbacit të kësaj qeverie. Nga Kuçova, Basha i ka bërë të ditur dyshes Rama Meta se vullneti i popullit i shprehur me votën e 21 qershorit vendos për ullje taksash, ullje çmimesh, rritje pagash dhe pensionesh. Tani i thonë, Lulzim Basha të presë se këto janë zgjedhje lokale e ky si ullë do taksat. Nuk e kanë hallin tek problemet tuaja, tek varfria juaj që nuk pret, që kërkon zgjidhje. Sot i përsëris nga Kuçova, me votën popullore 21 qershorit, nuk do të luani dot. Nëse populli voton për ulje taksash do të ketë. Nëse populli voton për uljen e çmimit energjis, ulje çmimit energjis do të ketë. Mos t'ju gëlej mendja ndryshe, ky është ligji ligjeve, kjo është demokracia.